Kryeministri Rama deklaron se dështakët e Shqipërisë së re janë kundër antarësimit në Bashkimin Evropian, po helmojnë protestuesit dhe shqiptarët e ndershëm. Ministri Brendshëm firmos një marrëveshje me homologën e Maqedonisë së Veriut për kalimin kufitar, qytetarët dhe bizneset, vetëm një ndalesë në dogan. Agentët e krimit ekonomik sekuestrojnë dokumentet e autoritetit kombëtar të ushqimit për kompaninë Sorial, verifikojnë të dhënat për helmimin e studentëve të akademisë. Mira hektar tokë me laguna, zona pyjore, kanale dhe puseta përfshihen në aksionin e dezinsektimit, shkatërrohen vatrat e mushkonjeve tigër në Myzeqe. Përshëndetje të gjithëve, dhe jemi së bashku me lajmet qendrore këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Shohim tani me radhë zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Protestat në bulevardin qendror të Tiranës, sipas kryeministrit Edi Rama, janë një betejë dështakëve të Shqipërisë së re kundër antarësimit të vendit në Bashkimin Evropian. Sipas Ramës, ky grup me agjendën e tij po kërkon të helmojë çdo protestues dhe shqiptar të ndershëm. Në ditën e 28 të protestës së qytetarëve, kryeministri Edi Rama postoi disa pamje nga banjo termale të Bënjës nëpërmet. Jo thjesht për të hedhur poshtë akuzat në rrjetet sociale se qeveria i shkatërroi ato, por duke u përpjekur të heqë një vijë ndarëse mes rrjeteve sociale e realitetit. Kryeministri deklaroi se banja termale përbën një prej projekteve të suksesshme të rilindjes urbane, duke folur sërish për të pavërtetat që shpërndahen nga algoritmi. Dy pamjet e kundërta, nga njëra anë bënja e shkretuar nga hajdutët e tradhtarët, krijesat djallëzisë atyre që prej gati një muaj duan ta bëjnë çorap Shqipërinë, duke keq përdorur ndjenjat, hallet, ndërgjegjen e pastor të shumë kujt që ka sot një arsye për të protestuar. Dhe nga ana tjetër, bënja e rilindur nga pikërisht vizioni, puna e pasioni ynë për Shqipërinë e pakrahasueshme me kur e nisëm këtë rrugë. Flasin shumë qartë për çdo që do të shikoj, të dëgjoj, të kuptoj. Nisur nga rasti i banjave termale të Bënjës, kryeministri u drejtua sërish protestuesve për t'u dhënë mesazhin se ai nuk po lufton me ta. Kjo nuk është një luftë mes protestuesve dhe qeverisë, as një luftë mes organizatorëve dhe financuesve të këtij revolucioni dhe meje, po një luftë mes Shqipërisë 2030 në Bashkimin Evropian, por mes vështirësive, punës, gabimeve, korrigjimeve, rezultateve reale dhe një Shqipërie të re, dështakësh, si korbat dhe sorrat e mbledhur nga të katër anët e rrugës të jetës, rreth sheshit televiziv të protestës, të cilët lëpin dhe helmojnë çdo protestues dhe shqiptar të ndershëm. Prej fillimit të protestës, kryeministri Edi Rama i ka mshuar ide se nëpërmjet rrjeteve sociale, faktorë të ndryshëm po përhapin të pavërteta. Por opozita është e vendosur të mbështesë deri në fund protestën e qytetarëve. Sali Berisha tha sot se kryeministri Rama është armiku më i egër sipas tij të rinjve që kanë dalë në shesh dhe kërkojnë dorëheqjen e qeverisë. Kryetari i PD Sali Berisha shfrytëzoi komunikimin e përjavshëm në rrjetet sociale për të bërë apel mbështetësve të tij të bashkohen protestës së qytetarëve kundër qeverisë Rama. Berisha deklaroi se sot çdo shqiptar duhet të kontribuojë për suksesin e saj, duke i kërkuar kryeministrit Edi Rama të japë dorëheqjen. Thirrja ime është i jep dorëheqjen menjëherë, se ti je armiku më i egër i trive shqiptar, je arrogant, je cinik. Ti i urren ata dhe kërkon që ata të largohen nga Shqipëria. Kryetari i PD-s akuzoi kryeministrin Rama se po përdor mjete të ngjashme me sigurimin e diktaturës komuniste për të sulmuar protestuesit. Çdo ditë dhe çdo natë kalon nga bota digjitale në botën e errët të policisë sekrete shqiptare. Merret me njolla, merret me biografi një lloj si etrit e tij. Sulmon një avresht njërin apo tjetrin personazh, pse mori fjalën, apo pse dhe tha një parull që s'duhet ta thoshte Tarzan. Berisha hodhi akuza se kryeministri Edi Rama po sulmon edhe UÇK-n në betejën kundër protestuesve, duke ju referuar një postimi në rrjetet sociale të Taulan të Ballës. Arritën në shkallë ekstreme të përbaltin një nga herojt më të lavdishëm të luftrave të shqiptarëve për liri dhe dinjitet kombëtar në fund të shekullit 20. Tahir Sinanin,
nxorën rrëmon tamam si hienat policisë sekrete të dikurshme. Fatura dokumenta pas interpretim. Për të nxjerrë, për të përballë luftën, për të përballë UÇK-n. Berisha u kërkoi mbështetësve të opozitës të injorojnë thirrjet në protest kundër vet atij, pasi sipas tij sulmet kundër PD-s vijnë nga partitë e reja që duan të bëhen opozita e opozitës. Do lidhemi tani me gazetaren tonë Merita Hoxha për të mësuar më shumë se çfarë po ndodh në bulevard me protestën e ditës së sotme. Merita, fjala për ty. Roland, përshëndetje, të kësa ora shënon 7:06, protestuesit e parë sapo janë mbledhur këtu në sheshin poshtë kryeministrisë. Megjithatë, do të jenë minutat në vijim ato që do të përcaktojnë edhe masivitetin e kësaj proteste, pasi qytetarët të nisin marshimin nga sheshi Skënderbej. Kjo e sotmja në dallim nga ditët e mëparshme, sipas organizatorëve, pritet të ketë një numër më të madh të protestuesve për shkak se është lajmëruar edhe ardha e qytetarëve nga rrethet të tjera. Ndërkohë, kujtojmë se prej gati një muaji tashmë qytetarët ndodhen në shesh ku përsërisin thirrjet e tyre për dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama, por jo vetëm. Kjo protest nisi fillimisht si një kërkesë për anulimin e projektit në Zvërnec, po për gati 4 javë qytetarët kanë parashtruar disa kërkesa të tjera, ku e para dhe më kryesorja mbetet dorëheqja e kryeministrit Edi Rama, krijimi një qeverie teknike tranzitore dhe po ashtu anulimi i ndryshimeve në ligjin për zonat e mbrojtura, shfuqizimi i paketës së maleve apo edhe statusi investitorit strategjik. Sipas protestuesve, këto pika të lartë përmendura përbëjnë një kontratë të re sociale midis shtetit dhe qytetarëve dhe ata kanë thënë se janë të vendosur që të vijojnë protestat deri në fund, deri në përmbushjen e tyre. Pikërisht këto pika pritet që të jenë në fokus edhe në ditën e 28 të kësaj proteste, ku qytetarët do të mblidhen sërish poshtë zyrës së shefit të qeverisë. Ndërkohë që siç është bërë tradit tani më, ata do të vazhdojnë marshimin në pjesë të tjera të kryeqytetit. Faleminderit Merita Hoxha, drejt për së drejti nga bulevardi Dëshmorët e Kombit, ecëm më tej. Ministri i Brendshëm Besfort Lamallari firmosi një marrëveshje me homologun e tij të Maqedonisë së Veriut për kalimin kufitar. Dokumenti parashikon që qytetarët dhe bizneset të bëjnë vetëm një ndalesë në dogan, duke lehtësuar kështu lëvizjen mes dy vendeve. Që nga muaji korrik, qytetarët që udhtojnë drejt Maqedonisë së Veriut dhe Anasiltas do të kenë vetëm një ndalesë në pikat doganore. Sipas marrëveshjes së nënshkruar mes dy ministrave të brendshëm të Shqipërisë, Besfort Lamallari dhe atij maqedonas, Pançe Toshkovski, synohet lehtësimi i lëvizjes së qytetarëve të të dyja vendeve. Kufit sot nuk duhen para si mure ndarëse mes vendeve, ato përkundrazi duhet të jenë ura që lidhin, që bashkojnë njerëzit dhe krijojnë sinergjinë e duhur për zhvillim ekonomik. Marrëveshja që ne nënshkruajmë sot është një hap i madh në këtë drejtim. Nuk po të dobësojmë kufit tanë, përkundrazi, po i bëjmë ata më të fortë dhe më të sigurt. Ndërkohë, ministri i Brendshëm i Maqedonisë së Veriut tha se me këtë sistem, i cili përdoret edhe me Kosovën e Serbinë, qytetarët shqiptarë dhe ata të Maqedonisë së Veriut do të lehtësojnë lëvizjen dhe bizneset do ta kenë më të lehtë. Kemi nderin të nënshkruajmë një marrëveshje të rëndësishme, me qëllim që të lehtësojmë jetën e shtetasve tanë, duke patur parasysh numrin e lartë të qytetarëve që lëvizin nga vendi ynë në Tuajin dhe Anasjeltas, do të jetë shumë e rëndësishme për përmirësimin e lëvizjes së shtetasve të të dyja vendeve. Gjithashtu, do t'i shërbejë edhe shoqërive të biznesit dhe mendoj që në të ardhmen me këtë liri lëvizje do të ketë përfitim të lartë si për shtetasit tuaj, ashtu edhe për shtetasit tanë. Principi one stop me një kontroll ndihmon edhe në shkëmbimin e lehtë të informacionit të pikat kufitare. Marrëveshja do të nisë fillimisht të implementohet në doganën e Qaftanës dhe më pas me atë të Bllatës në Dibër. Dokumentet e autoritetit kombëtar të ushqimit për kompaninë Sorial janë sekuestruar nga policia. Agjentët e krimit ekonomik po bëjnë verifikime mbi rezultatet e kontrolleve ndaj firmës që besohet se është përgjegjëse për helmimin e mbi 60 studentëve të Akademisë së Sigurisë. Krimi ekonomik pranë policisë së Tiranës ka zbarkuar pranë autoritetit të kontrollit ushqimor, ku ka sekuestruar të gjithë dokumentacionin që disponon ky institucion sa i takon kontrolleve që janë nënshtruar për subjektin privat Sorial.
Kompania Almatafanit dyshohet se përmes shërbimeve catering ka helmuar 2 herë radhazi studentët e Akademisë së Sigurisë, rasti i parë në maj dhe ky i fundit para pak ditësh. Sektori kundër krimit ekonomik ka sekuestruar të gjithë dokumentacionin e AKU-s që nga janari deri tani për të parë nëse Sorial është kontrolluar brenda ligjeve, sa i takon 2 skandaleve brenda 1 muaji të ndodhura brenda ambienteve të Akademisë së Sigurisë, ku përgatiten oficerët e arshëm të policisë së shtetit. Ndërkohë burime bëjnë me dije se Prokuroria e Tiranës është në pritje të analizave zyrtare për të përcaktuar shkakun e vërtetë të helmimit të 60 studentëve, të cilët u dërguan në spitalin e QSOT-s me shenja të dukshme helmimi, si dhimbje barku, të vjella, temperaturë të tjerë. Dosja e helmimit të dytë pritet të bashkohet në një të vetme me rastin e parë, ngjarje ndodhur në fillim të muajit maj të këtij viti. Një ditë më parë, Komisariati numër 1 në Tiranë ka marrë në pyetje administratorin e Sorial Almatafani, e cila ka deklaruar se ka bërë çdo ditë furnizimin me ushqim për studentët e Akademisë së Sigurisë, ku sipas saj çdo vakt ushqimor është gatuar dhe më pas është shpërndar sipas procedurave normale, duke respektuar kushtet e higjienës. Në pyetje gjithashtu janë marrë dhe punonjësit e kësaj kompanie, të cilët kanë për detyrë përgatitjen e ushqimeve për studentët. Deri në këtë fazë asnjë person nuk është marrë në hetim sa i takon skandalit të dytë, pasi pritet grumbullimi i provave dhe më pas do të jetë Prokuroria e Tiranës ajo që do të urdhërojë për veprime policin. Duket se veprimet hetimore janë paralizuar deri në përfundim të analizave të 14 mostrave të marra në total, 7 nga vakti i Drekës dhe 7 të tjera nga vakti i Darkës. Edhe pse në muajin maj Sorial helmoi 58 student, duke infektuar me Escherichia coli dhe stafilokok të tipit B, AKU ja riktheu aktivitetin kompanisë Almatafanit dhe u mjaftua vetëm një gjop për 1.5 milion lekësh. Vetë kompania Sorial ka reaguar disa herë në lidhje me këto skandale, ku ka thënë se studentët që dyshohet se janë helmuar nuk kanë larë duart përpara konsumimit të ushqimit ose mund të jenë prekur nga virozat. Komisariati i policisë në Kamës ka arrestuar 18 vjeçarin Reisi Muça si autori dyshuar i sulmit me Kalashnikov ndaj një biznesi mbrëmjen e së premtes në afërsi të urës së Babrojit në Paskuqan. I riu qëlloi disa herë në drejtim të një servisi celularësh për motive të dobta. Fatmirësisht nga plumbat nuk pati njerëz të lënduar pasi dyqani ishte i mbyllur. Reisi Muça dyshohet se kishte patur një debat me pronaren e dyqanit pasi sipas tij nuk i kishte rregulluar mirë celularin. 18 vjeçari është arrestuar menjëherë nga policia ndërsa po tentonte që të largohej. Blut gjithashtu gjetën edhe armën e zjarrit. Të tjera të kultivimit të kanabisit janë goditur nga policia e Shkodrës. Në total janë zbuluar afro 2100 bimë narkotike, ndërsa në pranga përfunduan 2 persona. Në fshatin Ndreja në gjetur 800 rrënjë kanabis dhe është arrestuar 53 vjeçari Pëllumb Mollzati. Gjithashtu, gjatë kontrollit në afërsi të banesës së tij u gjetën edhe 80 kubik të dyshuar me bimën kanabis sativa. Ndërsa në njësinë administrative Kelmend në fshatin Vukël, policia gjeti 1250 bimë narkotike. Në pranga për moskallëzim krimi është vendosur Ardian Çekaj pasi është kapur në afërsi të parcelave. Gjithashtu, në gjendje të lirë ka nisur procedimi penal edhe për krye plakun e fshatit. Faqe prej mijëra hektarësh që përfshin lagunat, zonat pyjore, kanale e tjerë në Myzeqe është përfshirë në aksionin e dezinsektimit. Në fokus është shkatërrimi i vatrave që përmbajnë larvat e mushkonjës tigër, e konsideruar si më problematike në këto hapësira. Mijëra hektar laguna, parqe dhe kanale, si dhe 10 bodrume puseta po dezinsektohen nga specialistët e shëndetit publik në të gjithë territorin e qarkut të Fierit. Synimi është vrasja e larvave dhe mushkonjave, ku më rrezikshme është mushkonja tigër, e njohur si vektor i përhapjes së malarjes dhe etheve të Nilit. Puna për dezinsektimin ka nisur me monitorimin e vatrave që janë kryesisht parqet, lagunat dhe kanalet vaditëse. Faza e dytë që ka nisur është hedhja e insekticidit biologjik për të azjesuar larvat e mushkonjave në këto mjedise, por edhe në bodrume e puseta. Fokusi jonë kryesori janë kanalet, pellgjet, lagunat, parqet, të cilat janë me ujë të ndonuar dhe janë zona konkrete të cilët rriten larvat. Është edhe një fazë 3 që quhet monitorim entomologjik pas procesit, që ne verifikojmë që ky proces ka rezultuar i suksesshëm apo jo.
Zonat me sipërfaqen më të madhe ku po kryet dezinsektimi janë Divjaka me 11 hektar parqe e lagun, Semani, Darzeza e Fieri. Përveç parqeve dhe lagunave, po dezinsektohen edhe 13 hektar kanale dhe pellgje në të gjithë qarkun, si dhe qindra metra katror bodrume dhe puseta. Dezinsektimi është një proces që nis në qershor dhe përfundon në fund të tetorit. Një masë domosdoshme për problemet që shkaktonin mushkonjat në të kaluarën si përhapës të malarjes, një sëmundje e cila ka lënë pas trashëgimin e anemis mesdhetare në 90% të banorëve të Myzeqes. Publiku vlonjatë dhe turistë të shumtë ndoqën mbrëm koncertin e Tingujt e një natë vere. Sopranoja Nina Muho dhe tenori Josif Gjipali interpretuan pjesë të ndryshme duke dhuruar emocione në sheshin qendror të Lungomares. Tingujt e një natë vere, koncerti organizuar nga Teatri Petro Marko, mblodhi qindra qytetarë dhe turistë në zemër të Lungomares në Vlorë në një mbrëmje kushtuar muzikës. Në dirigjimin e maestro Oleg Garapi, Orkestra Simfonike e Teatrit Kombëtar të Operës Baletit dhe Ansamblit Popullor, interpretoi një repertor të përzgjedhur me vepra të njohura, duke dhuruar emocione të forta për publikun. Sopranoja Nina Muho dhe tenori Josif Gjipali u shprehën të lumtur që kënduan në qytetin e tyre, duke theksuar se ky është vetëm fillimi i një serie aktivitetesh artistike që do të pasurojnë sezonin turistik në Vlorë. Është një kënaqësi dhe shpresoj që ky sezon të jetë sa më i mbushur me aktivitete, pasi njerëzit e dim të tërë tashmë nuk kanë më nevojë vetëm të lahen në det dhe të rinë në diell, por kanë nevojë për aktivitet, për të argëtuar edhe për gjithçka tjetër. Është kënaqësi e veçantë gjithmonë që të ndodhesh në Vlorë, në shtëpinë time, sidomos në sezonin veror dhe ku më bukur se sa në një pamje pranë detit. Është një koncert i jashtëzakonshëm sepse jemi 3 artistë të muzikës klasike. Gjithmonë sa herë që unë kthehem, shoh që interesi është gjithmonë i shtuar dhe janë të etur për të parë muzikë apo koncertet realizuara me cilësi. Dirigjenti Oleg Garapi vlerësoi profesionalizmin e orkestrës dhe bashkëpunimin me solistët, duke theksuar se koncerte të tilla i japin një tjetër dimension jetës kulturore të qytetit. Padyshim që është një bashkëpunim shumë i këndshëm, aq më tepër gjithë artistët pothuajse solist janë gjithë vlonjat. Duke filluar nga mjeshtri Josif Gjipali, duke vazhduar me Nina Muho, duke vazhduar me Renisa Laçkën dhe një këngëtare shumë e mirë që ka dalë në skenë pothuajse shumë herë dhe me një tardhje shumë të madhe që është Ardita Meni. Tingujt e një natë vere e ktheu Lungomare në një skenë të hapur arti, ku muzika klasike u ndërthur me atmosferën e mbrëmjes verore, duke e promovuar Vlorën edhe si një destinacion të rëndësishëm për turizmin kulturor. Magjia e vizatimit quhet ekspozita e Gazmend të Lekës, që këtë herë ka sjellë punimet e tij para publikut shkodran. Janë shumë punime të realizuara ndër vite që shfaqin përmbajtjen e fortë artistike të mjeshtrisë së vizatimit. Vizatimi si gjua më sinqertë e shpirtit është në qendër të ekspozitës më të re të artistit Gazmend Leka, e titulluar Magjia e vizatimit. Përmes një cikli veprash të realizuara ndër vite, artisti fton publikun në një udhëtim ku vija shndërrohet në dëshmi të mendimit e kujtesës. Frymëzimi i kësaj ekspozite lidhet me një përjetim të hershëm të Lekës në Muzeun e Luvrit, përballë vizatimeve të Leonardo da Vinçit. Pikërisht aty lind bindja se vizatimi nuk është thjesht një etapë përgatitore drejt pikturës, por një vepër e plot në vetvete, ku shfaqet më qartë procesi krijues dhe e vërteta e artistit. Kjo ekspozitë është një garë, një vrap 100 të një maraton të 40 vjeçare që kam bërë unë. Njerëzit, që ata që janë artë dashës, në përgjithësi e konsiderojnë vizatimin si një servile të pikturës, që mbas së vizatimit vjen piktura. Unë fakt kam dashur që ta çoja në pozicionin e saj të vërtet. Domethënë që vizatimi është domethënë tamam struktura, si më thënë, e krijimit. Gjithë personazhet që kanë shoqëruar atë në udhimin e tij viziv, për cilën nëpërmjet gjurmës klapse, dhe ky është një emocion shumë i veçantë. Pra duket jo vetëm një ekspozitë vizatimi, por është një ekspozitë jete. Jo me kohë të quajta libër, sepse është një vepër e cila ka fillimin, ka kulmin, ka dhe gjithë pjekurinë që na vjen sonte, që për hir të së vërtetës është e para herë
që neve në ka pushtu një artist, në që kuptimit. Këtu sonte kemi 80 vizatime. Artisti Leka e pranon se tensioni që ka Shqipëria ndikon te krijimtaria e tij, që vjen e impostuar në punimet e prezantuara. Unë jam shumë i lidhur domthon me atë tensionin e madh që ka Shqipëria. Shqipëria nuk është një vend i qetë, një vend ku ti mund të kalosh domthon jeta jote të jetë një pushim i madh, por ka shumë tensione dhe unë shoh ose e kam vëre që mbas kaq vite piktura ime e ka tensionin e Shqipërisë, nuk e ka 1-1, domethënë realitetin, po e ka të përkthyer, e ka të impostuar. Përmes figurave, formave dhe motiveve që rikthehen vazhdimisht në krijimtarinë e tij, Gazmend Leka ndërton një dialog me kujtesën dhe të kaluarën, duke e parë përsëritjen jo si nostalgji, por si një proces riformësimi dhe rizbulimi. Magjia e vizatimit nuk paraqet vetëm një koleksion veprash artistike, por edhe një reflektim filozofik mbi natyrën e krijimit. Edhe në Korçë është hapur një ekspozit pikture e titulluar Ndjesi, ajo paraqet punime të ndryshme të artistes Semiona Stasi që ndërthurin peizazhin dhe portretet. Piktoria e njohur dursake Semiona Stasi ka çelur në Galerinë e Arteve Gurimadhi në Korçë ekspozitën personale me titull Ndjesi Impressions. Përmes një gjuhe të ndjeshme vizuale, artistja ndërthor ngjyrën, formën dhe dritën në një dialog të brendshëm mbi kujtesën dhe emocionin njerëzor, duke i ftuar vizitorët në një përjetim reflektues të artit bashkëkohor. Në ekspozitë spikasin punime me natyrë të qetë, peizazhe, kompozime dhe portrete që dëshmojnë stilin dhe pjekurinë krijuese të artistes. Trajtoj shumë kompozimin, edhe portretin, edhe peizazhin, një pjesë nga Durrësi dhe një pjesë nga qytetet ndryshme, ka nga Shkodra, nga Erseka, Kolonja, Vjetkuq, Korça, pritja shumë bukur nga Ardashësit. Edhe unë vetë ndjej kënaqësi kur i shoh. Në përgjithësi, ngjyrat janë të përmbajtura, të kultivuara, nuk gërthasin. Ekspozita do të qëndrojë e hapur për disa ditë, duke u dhënë mundësinë vizitorëve vendas dhe të huaj të njihen nga afër me krijimtarinë e Semiona Stasit. Këtu kemi përfunduar me lajmet tona qendrore. Faleminderit dhe mirë takofshim.